Spitali Rajonal i Kavajës bashkon shërbimet me Spitalin Universitar Shefqet Ndroqi. Ministri e Shëndetësisë Albana Koçi u tha se përmes kësaj mënyre të re menaxhimi, synohet që shërbimet të shkojnë sa më pranë qytetarëve. Jemi duke strukturuar një menaxhim ndryshe. Është spital i cili do të binjakzohet me Spitalin Universitar Shefqet Ndroqi për të përmirësuar shërbimet më afër qytetarëve. Në spitalin e Kavajës do të funksionojë edhe shërbimi klinikës së rehabilitimit, fizioterapia për pacientët me probleme motore, problemet pulmonare e tjerë. Në këtë klinik do të shtrohen të somur të cilët kanë deficite motore dhe për këtë arsye është ngritur një kabinet i kinezoterapisë, i fizioterapisë, i cili do jetë rehabilitus në dëmtimet motorike të këtyre. Ndërkohë, ne kemi të somur kronik pulmonar, të cilët normalisht do hospitalizohen. Janë qytetarët e zonës së Kavajës edhe të Rogozhinës, të cilët gjithashtu do të mund të përfitojnë nga eksperienca dhe ekspertiza e kualifikuar e mjekve profesionist në Spitalin Universitar Shefqet Ndroqi. Në qendrën spitalore rajonale Shefqet Ndroqi në Kavaj parashikoj që të kryet edhe praktika e studentve të mjekësisë dhe specializimi mjekëve.